Zbulohet emri i njërit prej urdhënësve të ndjekjes së veprimtari shqiptar Gafur Adili. Komisioni për verifikimin e fakteve ka njoftuar se Ali Ahmeti, inspektor në shërbimin e sigurisë së shtetit në Kërçov, ka urdhëruar ndjekjen për motive politike të Adilit. Ndjekja ka ndodhur në vitet e 80-ta kur Adili dyshoi së bashku me një grup tjetër shqiptarësh nga Prishtina për veprimtari nacionaliste. Adili është aktualisht kryetari FDBK-s.